Administratori kompanisa e dhe që trekton kasa fiskale shprehet se aktualisht janë duke diskutuar me Ministrin e Financave për të gjetur një zgjidhje për të ulur çmimet. Unë di të them dhe them e bindi që aktualisht çmimet e cilën ne po operojmë sot në treg, domethënë është çmimi më i ulët që ka rajoni për sa i përket pajisjeve fiskale. Ndërsa në vendet e tjera, domethënë në Greqi dimë që çmimet janë diku te 390 euro. Në Itali jemi tek njëta pajisje fiskale që jo na shitet 450 euro. Aksioni kundër informalitetit ka rritur ndjeshëm kërkesën për blerje të kasave fiskale. Në një ditë, sipas administratorit, aplikojnë 100 deri në 110 biznese. Aktualisht po themi që jemi në një numër konstant pajisjesh, domethënë që aplikohen për ditë, mund të jemi diku te 100-110 pajisje të cilat kërkojnë të, domethënë kompani që kërkojnë të aplikojnë për pajisjet fiskale. Në Shqipëri operojnë 5 kompani të cilat shesin kasa fiskale, ndërkohë që Ministria e Financave bën me dije se tregu është i hapur dhe kushdo mund të bëhet pjesë e tij, duke hedhur kështu poshtë akuzat për një treg monopol.